Sulmet izraelite shkaktuan një krater të madh në një zonë të sigurt të caktuar në jug të Gazës para agimit të së martës, duke djegur tenda dhe duke varrosur familjet palestineze në nënrër. Zyrtarët të palestinezë thanë se 10 njerëz ishin vrarë ose plagosur gjatë sulmeve, me të paktën 19 trupa të vdekur të sjellë në spital dhe viktimat të tjera që dyshohet se kanë humbur ose janë varrosur. Izraeli kundërshtoi shifrat e viktimave palestineze. Ushtria izraelite tha se kishte goditur një qendër komandimi për luftëtarë të Hamasit, për të cilën tha se ishin infiltruar në zonën e caktuar humanitare Al-Mawasi, një kamp i madh në tokë ranore ku ushtria u ka thonë qindra mijëra palestinezëve të strehohen, që kur i urdhëroi të largoheshin prej shtëpive të tyre. Hamasi mohoi se kishte ndonjë luftëtar të pranishëm aty. Ekipet e shpëtimit gjurmuan me lëpata gjatë natës duke kërkuar për trupa dhe të mbijetuar të varrosur aty kur raketat shkaktuan një krater me madhësinë e një fushe të vogël futbolli. Tendat në zonën përreth u dogjën duke lënë vetëm korniza metalike të pluhurosura me hirin fantazm në një shkretë të tirë të mbushur me mbeturina. Ministria e Shëndetësisë në Gazë, e cila përpëlon shifrat e viktimeve, tha se spitalet kishin marrë 19 trupa. Viktimat e tjera ishin ende në nërër ose në rrugë që shpëtimtarët nuk mund t'i arrinin, tha deklarata. Zyra e medias e qeverisë në Gazë e drejtuar nga Hamasi tha se numri i viktimave ishte më shumë se 40. Ajo tha se të paktën 60 të tjerë u plagosën në sulme dhe shumë vetën të zhdukur. Banorët dhe mjekët thanë se kampi u godit nga 5 ose 6 raketa apo bomba.